Renata? Yo, Renata, please, Renata. Përshëndetje, jeni në kanalin në Realty Show! Përshëndetje! Përshëndetje dhe nga unë, sot me nduam të bëjmë një challenge të ri. Challenge, po shumë ndryshe nga të tjetë. Sot do shtym kokoshkat duke ju fryrë sa më fort. Do shkojmë dhe kemi një distancë tepër të gjatë dhe do t'i bëjmë gol. Kush do bëj gol e para do fitoj. Do bëjmë 5 raunde dhe çdo raund do vështirësohet më tepër. Na bëni subscribe, na ndiqni që të shikoni se sa më vështirë do bëhet loja. Atëherë do fillojmë. Babi është tifoz me Renatën. 1. Po mami. 2, 3, s'ka rëndësi. Vazdojmë. Renata. 1, 2, 3. Oh, Renata. Një me zero për Renatën, s'ka rëndësi se shkon ti mami, vëmë në dhe jetë. Bravo, zemër Robit. 1-0 për Renatën. Tani do bëjmë raundin e dytë, por raundin e dytë do t'a vështirësojmë pak. Do t'a bëjmë vajtjardje, do niseni që nga porta, do vini diri këtu ku unë isë tani, do këtheni prap t'a bërë një gol. Ok, Renata? Po, me vështirë. Renata? Gati? Filoj? Tani do fitoj unë. Një? Këtë do t'a shohë. 1, 2, 3. Shpetë Renata se ne kalovi mami. O, Niko. Vete mos u zhin. Bravo Renata, mund të kthesh, mund të kthesh Renata. Fillo prap. Niko. Renata, mami po nga trojshë me vetën e vetëmi, po sigur të... Renata? Jo, Renata, fish, veta! A, unë! Si ta ma! Jemi barazim të një me një. Renata, loja u bëjmë e vështirë. Okej? Atere, raundin e tretë të bëjmë shumë. Do t'i fryni kokoshkave dhe do t'i kaloni këtu. Pastaj do t'a bën një gol. Ja të shofim. Mundohuni t'i respektoni vizat e bardha, okej? Ma pisa e vështirë. Meri Renata, mund të fillojmë? Fillojmë raundin e tretë. Po, 1, 2, 3. Bravo, Renata! Po, mami! Vendose me dërgajta, shumë e vështirë, nuk asë është e letë. Po, mundohë sa më shumë t'i është brenda, Renata. Brenda vijave. Mami, t'ja uqën patentën fare, ti t'i në regullë. Mami! Mami, mundohë t'i respektoj regullë. Kur vini nga fundi, fillojnë e vraponi, e? Renata, jemi 2-1. Ja të shikojmë tani. Atere kemi bërë 3 raunde. Deri tani, falem deri, Renata, jemi në regun. Na kemi nxerë faqe barë. Tani të bëjmë raundin e 4, mi po raundi 4, sa vjene dhe vështistohet një qikë. Tani, përvec se do kaloni në vijet e bardha dhe mundohuni më mirë kësa radhe, jo si radhën e kaluar, vetëm sa i qekët vijet e bardha, po do hyni dhe në tunel. Babi është munduar të bëj 2 tunele, i ka bërë me ngjyra të bukur, dhe pra do duhet të bëjmë gol. Çdo gjë do ta lidhim me futbollin neve. Fillojmë, Renata? Po!
Po, Renata ti pëlqen, ti mami mirë? Unë. Okej. Dë? Fitness në kushtet e shtëpisë. 1 2 3 Renata, hec babi. Renata? Bravo. Frye fort. Mami. Bravo Renata. Mami ka vjenë. Me vizë të parta. Që prit. Nëse Renata gjusë në rrugës e shtu me dorë, pa. Gjusë me lipin. Edhe mami doli. Renata vajti 4 pikë nësa mami është akoma në... U bërë dhe ti mami? E bërë dhe mami gol për të bërë, mi po jemi 3-1 të lumëzë me babi. 3-1? Po këshu i bje 4 raundë dhe kemi bërë apë jo? Tani do fitoj alo se jo? Ok, mira atëre. Tani ta nxejmë pak më shumë lojnë, si që jeni do niseni nga porta, do shkoni këtu, do jeni në ty ne, dhe do shkoni Renata, vendosi pak aty të lutem vijat blu. Do shkoni deri aty, dhe do ktheheni prapë mbrapa në të njëjtin vend për të bërë prapë gol. Kush do fitoj kësaj rate do marri 2 pikë. Wow! Un. Mami, në qofë se fiton kësaj rate, mund të dalësh barazim, mund të dalësh 3-3. Po fitovi Renata, më vjen shumë keq, po je shumë mbrapa. Atere, Renata. Hez, babi. 1, 2, 3, Renata, fillon. Renata, mundo mos e bësh shumë ile, se gjysmën e rrugës e ke shtyrë me dorë, babi. Vjedres, free effort. Të lumë. Bravo, të lumë Renata. Fort. Të lumë. Me vija të e barda. Renata, hez babi, hez zemre ime. Lere, mami, mami ka probleme vija të barda. Edhe një që? Renata. Të lumë. Tani? Bravo zemre ime. Të lumë, ky ishte Change Lyon për sot. Ka fituar Renata! Renata, një lojar dëtuese në kushtet e shtëpis. Kështu që na bëni like, na bëni subscribe, të bëjmë edhe ne sa më tepër. Pashim, na bëni dhe like.